Rritja e çmimeve të produkteve ushqimore ka ulur konsumin e qytetarve, sidomos te grup mosha e tretë. Të moshuarit janë ata që heqin dorë nga njësër produktesh, pasi të ardhurat e tyre nuk i përballojnë dot. Produkti që ata konsumojnë shumë rrall është mishi i qingjit, i viçit, si dhe peshku. 1 kg mish qingji kushton 1200 lek, ndërsa 950 lek është 1 kg mish viçi. Gjitha ushqimoret, edhe buka, edhe i kafe mora, i pako kafe, e rritune. 120.000 lek, 60.000 drita, ujt, që ngelet pasaj, ila që duhet marim, e pasaj. Pra, ju i bie që ishni dorë nga disa produkte ushqimore? Pa tjetër, nga shumë se jo. Cilat janë ato që i merni më rral? Mishi. Po fruta perime? Fruta perime mëllë. Portokalli ne morëm rrall. Nga çfarë heq dorë një pensionist në ushqimet që merr? Të gjitha ushqimet, mishi po, buka po, të zavatet po. Janë të shtrenjta apo i redukton? Po janë të shtrenjta, neve si marrim dot. Pensionistët shprehen se një pjesë e madhe e buxhetit të tyre shkon për shpenzimet e faturave dhe ilaçe. Po si se heqim dorë, të ku arrisim? Me sa pension? Sa është pension, fare? Do më thanë, su një arrit i blej. Po të më heqdo, marrë një si ama kërësori, si për mu, na dhe të smunë po, diabet po, dhe përdori në ushqime diabetike, ku të marrim lek në përdori në ushqime diabetike? Me zi marrim një kile mandarinat prishure. Ja, shtë të them. Po, mishën, apo djathin, apo produkte? Qarflet, pension marrun, një pension minimal. Që kam qenë dhe mjekë. Marrë një pension 250.000 lekë. Si pas të dhënave të Instat, familjes shqiptare të përlogaritura me 4 antarë shpenzojnë mesatarisht 34.000 lekë në muaj, ku 21.6% në bugjetin familjar shkon për ushqime. Në grupi që zë peshën më të madhe, në shpenzimet për ushqim janë mishi dhe në produktet e ti, me 23.7%, perimet me 16.8%, qumshti dhe në produktet e ti si dhe veza me 13.8%, djekur nga frutat me 9.6%. Si pas Instat, 10% e të ardhurave të familjeve shqiptare shkojnë për shpenzime për mirëmbajtjen e banesës, ku përfshihen pagesa e faturës e energjisë elektrike, ujit dhe gazit. Ndërkohë që shpenzimet për shëndetin zën 5.4% të buxhetit të familjes. Treguesi i rrezikut për të qenë i varfër në Shqipëri, si pas Instat, është 21.8%, ndërkohë që mesatarja e vendeve të bashkimit evropian është 7.1%. Fëmijët dhe të moshuarit janë më të rrezikuarit nga varfëria.